dashur drejtori i përgjithshëm Zoti Veliu, të dashur miq, në emër të qeverisë së Kroacisë ndihemi nderuar të dorëzoj këtë donacion të mjeteve mbrojtëse për policinë e shtetit. Oficerët e policisë, përveç shtafit mjekësor, janë në vijën e parë të kësaj sfide epidemie. Ne besojmë se kjo sfide epidemie dhe lufta kundër armikut të padukshëm mund të fitohet vetëm nëpërmjet përpjekjeve të përbashkëta, vetëm nëpërmjet solidaritetit dhe unitetit ne do të jemi më të fortë. Më lejoni të shfrytëzoj këtë mundësi të theksoj rëndësinë e vendimit pozitiv të Këshillit të BE-s për të hapur negociatat me BE-n gjatë prezidencës kroate dhe të theksoj dhe njëherë se Republika e Kroacisë do vazhdoj të mbështesë Shqipërinë në rrugën evropiane si që ka bërë dhe më parë. Në përfundim, më lejoni të dorëzoj këtë donacion si një simbol i miqësisë ndërmjet dy vendeve tona. Pra, jetojmë në kohë të vështira dhe ju duhet të dini që nuk jeni të vetëm dhe ne jemi këtu për të mbështetur juve dhe keni gjithmonë mbështetjen e Kroacisë. Përë mirë se ke ardhur, zoti ambasador. Për mua sot është një kënaqësi e veçantë që të kemi juve këtu prezent në drejtorinë e përgjithshme të policisë. Dhe dua t'ju falenderoj juve posaçërisht dhe nëpërmjet jush qeverinë e Republikës së Kroacisë dhe padyshim edhe policinë e Kroacisë për këtë donacion që po i bëjmë policisë shqiptare në këto ditë, në këto momente të vështira, të cilët jo vetëm vendi jonë, por gjithë Ballkani dhe bota është duke kaluar për përballimin e kësaj situate. Padyshim që kemi nevojë që të ndihmojmë njëri tjetrin me këtë situatë, fakti sepse solidariteti në këto ditë të vështira është absolutisht një vlerë dhe padyshim kjo tregon edhe një vlerë të shtuar të popullit kroat dhe për marrëdhënien shumë të mirë që populli kroat dhe populli shqiptar kanë ndërmjet tyre. Këto 50.000 maska dhe 500 komplete absolutisht që janë shumë të domosdoshme për punën e përditshme të forcave të policisë, janë komplete të cilat do të përdoren gjerësisht nga të gjitha strukturat për të shërbyer sa më mirë qytetarëve dhe për të përmbushur misionin e drejtim të ruajtjes së rendit dhe sigurisë. Një herë faleminderit zoti ambasador.